Horoskopi ditor, data 18 mars 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të ujeve. Shenja e pare zodiacale. Dashi, dëshira për të këna ishë të tjera do t'ju bëjë më mikë pritës e zakonisht. Sa më shumë ishë të bënja, ishë më të lehtë të tjeni me mundësim për të realizuar qëllimet të uaja. Përdojë këtë mundësi për t'ju bashkuar një grupi apo për të marë pjesë një takim. Demi. Dhe mshuria i që ju karakterizon du t'ju bëj që hyni në komunikimi një person mos kokëqarës. Edhe psa ata kanë kryuar një problem në vetë vete, ju të regojë një shumë të përzemërt me ta. Qëndrojë një pranë dhe inkurajojë një këta persona. Binyakët Kalimi i kohës me disa mish ka për t'ju qëtëruar shpirë të ratuaj. Kohët e fundit ju keni vepruar brënda një vakumi. Nuk keni patur shumë kohë të fliste me kolegët dhe të afërmit për punën tuaj. Kë Gaforia Do t'ju kërkojë që të bëni një prezantim profesional ose të kryeni një intervist. Nëse po pregatitë një si gjithuet, do t'bëni për shtypjet mirë. Gjithmoni keni patur të unë ti për t'i bërë njerëzit të ndihen mirë, edhe kur audienca është e lartë. Luani Aktivitetet kulturore, fetare dhe artistike nga të mojnë imaginatën tuaj. Ju do të frumëzojni për të njësur aktivitetin të uaj kryues, pasi do të ndishtë një një shfaqja. Mos kini frikë që ti shfaqja tonë media. Virgjëresha, një burimi të ardhurave do të vinë në formën e një dhurate e trashgimi o granti, përdojnë këto para për të bërjetën tuaj më të këndshme. Këto para i bën gjithashtu një investim shumë të rëndësishëm për të ardhmen. Peshoria, ju rekomandohet të në nënshkrimi i kontrat ose stabilizimi një partnershipi. Puna juaj është e shkërqyër kur bashkëpunoni me individet tjerë të për inteligent. Juve ju përqenë që tjeni një qëndër të vëmëndjesë. Akrepi, falë aftësi dhe tuaja bince, nëse mund të negocioni për një rritje pange, do të ishte mirë. Kapeni këtë mundësi për të folur për rritje tuaja të fundit. Aftësia juaj për të folur për, për, për përgjesh mërin dhe gjithashtu për kontribute do të jetë mirë. Shqetari, një flirit i bukur do të silë praverën të kjo. është bukur që të dini që diku shmachnitet nga bukuria, mënësoria dhe juaj. Jeni në një mërdënje? kapin i këto mundësi për të shpreho partnerit pëse e doni. Brici api, do të vëni në vete mirësin dhe mbështetje në familjes, nëse nuk djeni mirë, flisti me të dashurin ose të afrëmin tuaj, ata do të japin mbështetje në nevojshme për të marrë veten. Ujori, ju këshëllojt një udhëtimi shkurëtër për kënejsin tuaj, shkoni në i dyqan ku shqitin artikuj të veçan që kënejshin shpirtin tuaj, Shpenzoni pak më shumë para, se zakonisht nuk do t'i gjeni gjithmon këto oferta. Keni një vlerësim të veçantë për gjërat që janë një miksim perfekt me sformës dhe përbajtjes. Peshit, është i kohë e mirë për të paguar fatura dhe për të kontroluar i e kartës së kreditit të logarive bankare. Përgjësish nuk shpenzoni shumë energjime parat, por është shumë e rësishme të abënja të në të mirën e shëndetituaj financiarë. Kur e dini se çdo duhet të bëni, e keni më të lehtë për të paguar borxhet dhe për të ndërtuar kursime.